Ja ku jemi rikthyer në studio, por do të shkojmë më një herë në Ulqin, aty ku për ne në linjë telefonike është kryetari i komunës zoti Nazif Cungu. Mirëmëngjes dhe faleminderit që e pranove ftesën për të komunikuar me ne nëpërmjet telefonit, zoti Cungu. Mirëmëngjes, zoti Nazif. Së pari, si u zhvilluan zgjedhjet dhe a kemi një rezultat konkret për shqiptarët? Po, zgjedhjet kanë zhvilluar si zakonisht në mund të zinë, rezultatët janë ashtu që edhe pozita tashme dhe pozita ka mundësi që për pushtetën, por për një pushtetën varët për popullet për kipës. Ne shqiptarët nuk kemi këtë bërgjër, pasi që mundësia jo në shqiptë marim tre deputet dhe për fatë të keqë, pasi që jemi të përqarë në shumë subjekte, a ma përësish në kërkesët tona, në ofertët tona që të bashkohenë, nuk jemi arritur një konsenzus në në subjekte në shqiptar, dhe për tre deputetve të mundë shumë, sa kena ne përkëpituar, ne të më ka vetë një. Ja, përfesur të parlament, ka fitu koalicioni jënë, të cilë kërësoj une, është Forcë Sare Demokratike, Alternativa Shqiptare dhe Unioni Demokratik Shqiptare. A pati incidente? Incidenta nuk ka pasur, ka pas të registruar disa probleme, por incidenta nuk ka pasur ndër një. Zoti Cungu, si e shpjegoni këtë rënjët shqiptarve nga tre deputet të mundshëm vetëm një? Ishte ky rezultat i përçarjes në tre koalicione? Ky është përsyr se ne kemi përçarje si shqipte politike dhe dy listë të tjera faktikisht janë bjegur dhe nuk kanë arritur që të marrin mandatet e vigura. Pra, ka kaluar pra, vetëm forca administrative shqiptare dhe Union Demokratike Shqiptare. Subjekte tre subjekte më të kuptuara që kanë bërë një koalicion, ne kemi kaluar kurse lista e tretë, faktikisht që është formuar një aftë para ose dy të ditë para zjedeve në një shëqar dhe qeveritare, atë janë antarët e rebelumën prej ishqyres demokratike në Maltuzi, ato i kanë bimë vëtë të dhe formali gurët një. Pak e dyshim të këformimi i këti koalicioni pak ditë para zjedeve, ndoshta për t'i prishur pun shqiptarve? Sikur të këshin bakë koalicioni të bashkë, në pas mundësi së patru dë mandatën dhe federe. Ishtë të sikur koalicionën të kështë e banë. Në herët, atër ku t'i nëftuar në të gjithë, kena pas në sishtë të të dërmë në tre mandate. Por si do qoftë, kjo është realitet të rinë, ne do të analizionë që të atën dhe do të shqivonë se qëka mund të banë në të armë. Kështu që e kjo nuk është në regu, kështu se qëka është duke në ndodhë në edhe si shqiptarë në Maltuzi. Zoti Cungu, sa i fort ishte ndikimi rusë në këto zgjedhje? E kujna nuk po ndigjo mirë. Sa i fort ishte ndikimi rusë në këto zgjedhje? Nuk e di nëse e digjonin pyetjen. Po, sigurisht se ka pasë së ndikime. Në zgjedhjet e kaluar në vitin 2012, ishte faktori i sërt, ishte shumë pra i pranishëm këtu, kurse tash ishte faktori i rusë, ka qenë shumë prezent, kështu që është pa faktikisht në promovimit partive opozitare, por si do qoftë, zjedhët kanë kryer pa qetë dhe pa incidente të mëdhaja. Zoti Cungu, duket se koalicioni i udhëhequr nga Milo Gjukanovic i ka fituar këto zgjedhje pak të nga rezultatet paraprake. Është ky koalicion e keqja më e vogël për shqiptarët? Pra, zoti Gjukanovic i ka numër më të mandateve dhe vetëm me të kaqur me popullet për kitës, pra në mandatet tona, mund që të formohet pushtetit. Normalisht se në arbejt e të shkë në përdakë i Zotin Gjukanovic, pa marë përësirë se nuk jene të knaqenë ato se qka është realizuar dhe rritash, nuk jene të knaqenë në veçantime e njëzë një zëdorë, i cili në vend që të nga mundësër të kena mandatet të garantuara, një mandat i shqiptarve kushton një shumë se të gjithë mandatet tjera. Kësa e radhe një mand nga sa për të gjithë opinion në qytetin, ne dhe kësa rade ma kushton në bitë 8.000 vëtë, kurse të tjerve, pra duken dikur e 4.600 vëtë për të marrë në mëndetë, kurse me në bitë 8.000 vëtë, kësa rade, pasi që janë dhe vëtët shumë dhe të kjo. Në vërtet, plus
plus 1.500 vota tjera, kështu që afro 10.000 vota nga ka kushtuar neve kë mandat. Në vend që të rinë të gjithë së bashku të marim, së paku dhe mandate, ka ligjë nuk nga të mundësën. Pra, ekziston shpresa e ndej që shqiptarët marrë një mandat të dytë? Shumë vështirë, nuk ka gjatë të vështirë. Zoti Nazif, ne të falenderojmë që ishit me ne në këtë lidhje telefonike ditën e sotme për të na informuar rreth rezultatit të zgjedhjeve në Maltë të zi, të cilat janë zhvilluar ditën e djeshme. Jemi në prirje në fakt të rezultatit përfundimtar.